Tregomni qysh jeni, qysh kalut sonte. Shumë mirë kalum. Prej tani, para se t'i drejtosh ti pyetjet, po i them. Nuk e kemi bërë planin e fejesës martesës, është më mirë në Kosovë sa në Shqipëri. Projekte të reja kemi shumë. Ndonjë pyetje tjetër që s'e kam kthyer? Sot e kena kalu shumë mirë të Dajna. Cila është kënga e preferume e Tajnës? E Tajnës? Me musin e ko fire, aver, mashallah. E kemi pa një, e kemi pa një bashkëpunim me Rezartën një këngë. Yes, po, me datën 5 të këtij muaji, është remake konga e vjetër, ka nevojë për ty sonte natën DJ amo e reja tashti. E kena bo shumë nice, është me videoklip, edhe del me datën 5, besoj që ka u pëlqy. A të shkon ty me knu qajo kangë, kam nevojë për ty Ja ta sonte? provojmë njëherë. Kam nevojë për ty sonte natën. Ja bojnë atmosferën edhe bravo. Dëgjo, Gimbo e ka bërë remake, po virale unë e bëra. Kështu që nuk e di kujt nga ne të dy ishte më shumë. Po të dy do ta shijojmë suksesin e asaj kënge. Ku do ta shohim Selinën në vazhdim? Do shumë shpejt jemi në projekte të reja, që nuk është momenti akoma për t'i ndarë, patjetër, po shumë shpejt. Apo shkon me Gimbo në për koncerte ajo? Si jo, se ke parë? E kam marrë vesh Apo shkon me rregull? Me rregull, po mundohemi, po shkojmë. Faleminderit shumë, jeni shumë të mirë. Kalosh mirë, ciao.